Progurje posashme kërkoj dënimin me 19 vite burg për Gentian Malindin, i arestuar për trafikimin e 137 kg kokain në portin e Dursit në nëntor të 2019. Nëse gjukata e gjenë fajtore dhe jep të dënim, Malindi do të vuaj 12 vite 8 muaj burg, duke përfituar ullir e 23 të së dënimit në aplikim të gjukimit të shkurtuar. Sasia pre 137 kg kokain që vinte nga Ekuadori në Shqipri, u zbulua në portin e Pireut, ku kalon të tranzit nga autoritetet greke, në koordinime dhe me zyrën e dejas në Athin. Kokaina ishte fshehur në motorët e frigoriferve, në katër kontenier me banane, të porositura nga kompania Alba Exotic Fruit. Pas bulimit e drogës, të drogës, hetu e si të vendosën një bënjë dërozim të kontrolua në Shqipëri, por kokainën e zëvëdësuan me oris dhe brenda saj futën GPS për ta gjurmuar. Si pas hetimeve të spak në portin e dursit, Altin Mysli Haka dhe Ardian Bega, Nëzorë nga kontenirës sasin e kokainës me urdhër të Gentian Malindit, për këtë gjukata ka dënuar me 8 vite 4 muaj Burg Begen, dhe me 10 vite Mësli Hakën, të dy të arestuar në flagrans në portin e Dursit, ndërsa Malindi i cili qëndrojë 2 vite në arati, është konsideruar nga jetimet si personi që ka dalë garant për të marrë drogën nga kontenjeri, a i akuzohet për grup të strukturuar kriminal e trafik në të narkotikve. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.